Në marshimin e madh të solidaritetit botëror kundër terrorizmit dhe intolerancës fetare, Shqipëria ka treguar se është shembulli unikal i harmonisë fetare, një element identifikues ky për vendin tonë, i vlerësuar edhe nga ati i Shenjtë Papa Francesku. Në Parisin e tronditur nga sulmet terroriste të ditëve të fundit, toleranca jon fetare e konkretizuar me praninë e katër krerëve shqiptar të besimeve të ndryshme fetare, është vlerësuar me duartrokitje e qindra mira njerëzve që marshuan në sheshin Republika. Baba Mondi i komunitetit Bektashi, imami i Tiranës, Ylli Gurra, përfaqësues të besimit katolik dhe ortodoks, të katërt përkra njëri-tjetrit, janë bërë dëshmi të bashkëjetesës së komuniteteve të ndryshme fetare në vendin tonë. Përfaqësuesit e besimeve fetare shoqëruan në Paris kryeministrin Edi Rama, ministrat Bushati e Veliaj dhe një grup gazetarësh, të cilët ju bashkuan kauzës kundër terrorizmit dhe lirisë së shprehjes.